Një fosh një e pajet është gjetur e hedhur në një kosh mbeturinash në zonën e Alidemit në Tiran. Ka qenë një person i cili po mblidhte mbetjet që përdoren për riciklim që e ka gjetur foshnjën dhe ka lajmëruar policinë. Foshnja e gjinisë mashkull është gjetur në një kuti kartoni. Policia e Tiranës ka sekuestruar edhe pamjet filmike të bizneseve pranë për të mësuar rreth personit që e ka hedhur të porsalindurin në mbeturina. Foshnja është transportuar drejt morgut për të mësuar më shumë rreth shkaqeve të vdekjes. Mësohet se ka nisur verifikimet edhe në maternitetin Koço Gliozheni për të mësuar lindjet gjatë muajit gusht dhe për të identifikuar prindrit e foshnjës.